Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Bora Zemanit është moderatore e spektaklit Dancing with the Stars, i cili nisi natën e sotme. Ai ka bërë një paraqitje të mahnitshme në fillim të programit, teksa u shfaq duke kërcyer me balerinat. Ndërkohë duket se afër në këtë moment po i qëndron edhe partneri i saj, prezantuesi Donald Veshaj. Ai shihet në prapaskene së bashku me Bora Zemanin, ndërkohë që e ngacmon duke i bërë video. Yll, ka shkruar ai në një nga postimet që ka shpërndarë me ndjekësit në Insta Story. Këtë e qëkohë më të isa të bëstori. Kur të e cësh, këtë e u pa te pas e futu në skanë. Ok, hajnë. Thank you.